Si është jetesa këtu në Lezhë? Në Lezhë e mirë. Mirë jetohet mirë. Ka shumë biznese. Për çfarë shohen lezhianët? Për çfarë dallohen? Lezhianët dallohen për një qytet i qetë. Qytet mikpritës. Dashun, respektojnë njerëzit, respektojnë një avangjit që kanë ardhë. Nëse ti do të ishe në vend të kryebashkiakut Lezhës, çfarë do bëjmë më mirë për Lezhën? Lezha ka nevojë që të punot më mirë për Kalan. Për Kalan. E të krijojnë mundësi që të mos i lejojnë njerëzit ikun. Kan ikur shumë banor nga Lezha? Kan ikur. Kan ikur nga Lezha. Lezha ka nevojë për fuqi punëtore. Bisneset ka nevojë për fuqi punëtore. Po, si duket, kanë qefë të aprovojë një herë nëna. Po shumë janë dhënë këthyve. Pra i gjenë thjesht për të aprovuar, jo për një ekonomi më të mirë? Absolutisht. To ka shkum dërin për një kamarijel mërë 700.000 lek. 700.000 lek nuk është pak. Nuk është pak. Unë kam dy bisneset mija në Feth, e paguj kamarijelve 800.000 lek e muaj. 800.000 lek e muaj. Pra kemi nevojë për fëshirën dhe. Falinderit edhe ju.